Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koha Vizionit dhe Televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për armë, do të flasim për sigurinë publike. Edhe 16 vjet pas lufte, 17 vjet, mund të themi se armët ilegale janë në duart të njerëzve në Kosovë. Pra, japin shifra alarmante, shpesh thuhet që janë 200.000, shpesh thuhet janë 300.000 nga organizata të ndryshme. Ndërse edhe armbajtja është një fenomen teknik që lidhet pak edhe me traditën, po lidhet pak edhe me problemet që populli ka pas me vite, pra me qindra vite. Për këtë arsye, sonte do të flasim për këtë temë, pra do të flasim për problemet e armëve ilegale dhe pse nuk është zvogluar ky numër, nëse është zvogluar do të na tregojnë mysafirët. Sonte të ftuar në emisionin Puls janë Nureddini Bishi, ish antari Komisionit për Siguri dhe FSK në Kuvendin e Kosovës dhe njëherësh e dim të gjithë është një për njësë më të mirë të fushës e sigurisë. Mirëmbrëma zoti Bishi. Mirëmbrëma zoti Mufej, mirëmbrëma të dëgjuesve dhe shikuesve të KTV-s. Faleminderit. Mensur Hoti, drejtori i Departamentit për Siguri Publike në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Mirëmbrëma zoti Hoti. Avni Islami, njështë i fushës së sigurisë. Mirëmbrëma zoti Avni. Mirëmbrëma, mirësi vëllai. Po, filloj me juve, zotin i Bishi. Po bëhen, do thëtë, 18 vjetë, 17 vjetë. Dhe numrat janë, jashtëzakonisht shifrat janë shumë të mëdha që flitet se në popullat ekziston një numër i madh i armëve të vogla dhe të mëdha që shpesh kanë dhënë shifra, do të na shpjegoj edhe mensuri, po ju keni qenë edhe njëri që edhe ligjet i keni bërë për këtë, keni punu kohë të gjatë. Ashtë kërcënim 200.000 armë, 300.000 armë durët njeriu dhe pse nuk janë hekur këto? Pse nuk është punuar atë shumë që këto armë të zvoglohen? Flas armët ilegale. Për sfari, shqetësimi ka qenë qyshim më hershëm për armbajtje pa leje, tash me lidhë në aspektin është tradicional, jo në i kemë bajt armët ilegale dikur, po tash arsye nuk ka për një gjë të tillë, për arsye se ne i kemë institucionet e sektorit sigurisë, duke filluar nga policia e Kosovës, Forca e Sigurisë Kosovës edhe inteligjenca, institucionet tjera, doganat, edhe gjitha që ka duhet me kanë, plus edhe mundësitë edhe aktiviteteve të gjithë mbashme, duke filluar për shqetarisë, gjëhetisë, edhe aktiviteteve tjera, deri edhe mbajtja personale, sipas kërkesa, po edhe vlerësimit në rast të një rrezikimi individual. Mendoj që është shqetësuese. Unë kujtohet pasi kam qenë antar një grupi të punës atëherë, kur përmend që komi 340.000 armë ilegale në Kosovë, ishte mirë, po tash kur e krahasoj me vendet e rajonit nuk është shumë, sidomos vendet që kanë dalë pas lufte, më marrëm për shembull, tas po do më bëni krahasim. Jo, kisha pas të dëshirë të di. Po, për shembull në Serbi kemi diku rreth 3 milion armë ilegale, kështu që është një shqetësim i madh edhe atje për institucionet e sektorit sigurisë, por edhe vetë sigurinë qytetare, por mos flas edhe vende tjera më të vogla të rajonit që kanë dalë nga lufta. Mendoj që nuk jemi na vetëm këtë. Por realisht duhet të bëjmë shumë çka. Na marrim nga një krahasim me Bosnjën e Hercegovinën, sidomos pasi që ne kemi ne gati edhe se përket aspektit harmonizimit të dispozitave ligjore, sidomos për armë, po tash kur në gusht të vitit 2015 e bëmë ligjin e ri, konform direktives europiane në 2008-51, kur një formë u dhanë edhe disa dispozita që do të me harmonizuar se ne pretendojmë të bëhemi me pjesë e Bashkimit Evropian. Gjithashtu kemi pas fatin që në kuadrat të UNDP-s, po edhe në Ministrinë e Punëve të Brendshme ka vepruar edhe një them UNDP-ja me një institucion të vetën që me siguri zoti Mensur do shpjegon më afër me një ekspert shkëlqyeshëm Allen Lapon, i cili e njeh nga UNDP-ja, cili ka qenë ftuar për shkak se ishte jashtë. Edhe fal tina dhe kontributi i tij, po edhe përgjithsisht UNDP-s ka thënë që ne të kemi se përket aspektit legal, gjitha normat e duhura. Kosova është e pajisur nga jo deputetët me ligj adekuat që i plotson kriteret e BE-s, standardet. Unë përmenda vetëm direktivën e fundit, për cilën është edhe ndryshuar ligji, sa është edhe pasaport europiane për armë, që një formë, kur pretendojmë për të bëmë atëherë është mundësia dhe lëvizjes edhe për aktivitetet ndryshme, po edhe kur mund të lëvizshim një armë me një leje caktuar që tash është harmonizuar aty me direktivën
2085 tani. Një çështje që do gjithashtu të cekur që edhe Ministria e Punëve të Brendshme, Departamenti për Siguri Publike ka ecë në hap me këto ndryshime me implementim. Edhe ne pas miratimit e konform direktiva europiane në ngushtin 2015, gjithashtu kemi pasur nevojshme mu për shkak shqetësimeve çfarë janë ngrit. Në mars 2017 është miratuar dhe ligji për legalizimin dhe dorëzimin e armëve, municionit dhe mjeteve eksplozive. Edhe kjo tash Ministrinë e Punëve të Brendshme mbetet që të autoritetet e caktuara, këtë rast ministri, të bie edhe udhëzimet administrative konform këtij ligji me qëllim që ato t'i implementoj. Normal që i takon komisionit legislaturën e re që të mbikëqyrë çështjen e zhvillimit më të thjeshtë rreth armëve. Tash sa ka ecë, këto drejtori do të shpjegoj hollësisht lidh me këtë, mirë po mendoj se ndoshta vend të rajonit Bosnjë-Hercegovina është një model se si ma tepër të them miliosh qytetarë që kjo do të jetë edhe tema që do të bisedojmë më vonë. Do të më interesoj se çka keni bë ju për me legalizu këto. Me largu armët ilegale nga pozitimi, për arsye se realisht është një trend ngritje, sidomos rasteve të fundit, po e shohim vrasjet, edhe zakonisht këto vrasjet apo raste tragjike ndodhen mund nga armët ilegale, jo nga armët pajisje legale, me leje. Faleminderit zoti Bishi. Zoti Hoti, pyetja e parë për juve është cila është e vërteta rreth statistika për armët ilegale në Kosovë që posedojnë qytetarët për afërt, dhe e dyta është sa është numri, cili është vrasi më i madh i qytetarëve të Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Më lejo që në lidhje me statistikat të jap një përmbledhje të shkurtë, po shpjeguese për krejt këtë çështje. Diku në gjithë botën llogaritet që janë afërsisht rreth 800 milion armë të paligjshme në duart e qytetarëve. Domethënë, një numër prej tyre është numër i regjistruar, pastaj numri i tjerë i AVL-ve, po flasim për krejt armët, janë armë të cilat konsiderohen sepse janë në posedim ilegal. Posedimi ilegal është një shqetësim për ne si për krejt shtetet e rajonit të botës, dhe ne po mundohemi të bëjmë krejt çka është e mundur dhe në përgjithësi tona që të arrijmë ta ulim këtë numër. Nuk do të mundemi asnjëherë që ta zhdukim posedimin ilegal. Por një zvoglim. Po, është një zvoglim, po ajo që është më rëndësi për ne është që ne të kryejmë obligimet të cilat i kemi ligjore dhe ndaj qytetarëve që të bëjmë krejt çka është e mundur dhe më të mirën që njerëzit, qytetarët të mos ekspozohen ndaj këtij rrezikut të posedimit të armëve ilegale. Sa i përket statistikave, ne kemi një statistikë e cila është bërë e fundit është në vitin 2015. Flet për rreth 110.000 armë më pak dallim në posedim ilegal nga qytetarët e Kosovës prej statistikës së vitit 2005-2004, statistika e fundit që ka qenë, dhe tani më i referohen numrit rreth 260.000 armë të cilat konsiderohen se janë në posedim të qytetarëve, posedim të paligjshëm të qytetarëve në Republikën e Kosovës. Kuptohet, statistikat e kanë një margë të mundshme të gabimit, por parafërsisht ne vlerësojmë se numri real i këtyre armëve në Kosovë është kaq, rreth 260.000. Numri rreth 110.000 që është më i ulët prej statistikës së parafundit, i atribuohet hyrjes në fuqi të ligjit të ri, legalizimit dhe regjistrimit të një numri të armëve, dhe gjithashtu konfiskimit dhe shkatërimit të rreth 1.500 armëve çdo vit nga policia e Kosovës. Do thotë 1.500 armë zbulohen çdo vit dhe konfiskohen. Parafërsisht rreth 1.500 armë për 70 vitet e fundit jemi në këto shifra. Sa është numri i vrasjeve nga armët e zjarrit ilegale? Parafërsisht për veta. Ka ndonjë shifër? Kemi shifra. 30, dikush 20. Kemi shifra, cila mund t'ju referohemi. Nëse i marrim tentativat ose vrasjet e rënda, për ato i kemi dy mjete me të cilat kryhet kjo, sepse arma në këtë rast është mjet. Dhe në rastin konkret, në vitin 2015 kemi pas 12 vrasje, kurse në vitin 2016 kemi pas vrasje në tentativë në vitin 2015 vrasje në tentativë 67, kurse 2016 në 76
raste që i kemi pas për vrasje në tentativë me armë të zjarrit. Kuptohet që përqindja këto, nëse e marrim si të përgjithshme, i një numër të përgjithshëm del që është më e vogël se me të gjitha mjetet tjera të cilat tentohet që të kryet kjo. Kjo po del shumë e vogël në krahasim se automjeti po del arma ma vrasë në Kosovë. Nëse janë vrasë, sa thatë ju në vitin 2016, 2015, 2016, 22, të e në shifrat, edhe pajtojnë plotësisht që vrasi numër 1, ose arsye kryesore humbjesit të qytetarëve të Kosovës, për momentin në Kosovë, që shkaktohet nga njeriu, është automjeti. Faleminderit, zoti Avni, i ndëgjua 2 palët të cilët kam punuar në ligje, në kampanja, në sensibilizim. E kemi një numër për 260.000 armëve të parafërsisht në Kosovë. Sa mendoni se përbën rrezik për qytetarën e Kosovës posedimi i armëve ju nga ana ekspertit të sigurisë? Numri ka që madh i armëve të cilat... Me qenë se e tha që i Ballkani qenë ka edhe më armatosën se na. Po, me vetë faktin që edhe deputeti edha një shifrë në Serbi, se qenë kanë rreth 1 milion armë, 3 milion armë, dhe 1 milion legal. Pastaj në Kosovë, dikun thuhet se janë 300.000 armë, pastaj drejtori dha një shifër më të besueshme rreth 264.000 armë. Po del që niveli ballkanik, domthonë në përgjithësi që ka armatosur parafërsisht në numrat e njëjtë në raport me popullatën. Mirë po, kur kihet parasysh se Ballkani është vend i trazirave, vend i cili ka kaluar në për luftra, dhe vazhdimisht njihet si zonë nxehtë, numri ka që madh i armëve konsiderohet se përbën rrezik, e sidomos edhe për vetë populatat mbrana territorit. Sa i përket posedimit të armëve në duart të qytetarëve të Republikës Kosovës, në raport me numrin e përgjithshëm të armëve, unë do të thoja se populli ka treguar një vetëdijsim shumë të lartë, edhe pse ka numër aq të madh të armëve ilegale, në raport me statistikat vret një tendencë e ramjes që nga përfundimi i luftës deri në ditët e sotme. Dhe vret se këto armë, do të thotë, përdoren shumë pak ose në raste më specifike. Mirë po, ne asnjëherë nuk duhet të jemi të kënaqur dhe duhet bëjmë përpjekje në vazhdimsi që armët ilegale të legalizohen, për arsye se... Po këto është problemi, esenca e misionit që duhet të fokusohemi se... Për arsye se legalizimi i armëve u amundëson edhe organeve të sigurisë, prokurorisë, policisë, që të bëhet identifikimi i varasëse të dyshuar, dhe në anën tjetër edhe tek vetë qytetarët do të ngrihet një vetëdijsim, sepse çdo individ i cili do të shkon dhe të pajiset me leje për armë, ai do të mësoj disa rregulla, do të kryej disa trajnime, kështu që ai është i vetëdijshëm se përdorimi i armëve në raste të caktore shumë më lehtë do të bëhet identifikimi i tyre. Po jo, ai bëhet identifikimi. Pyetja ime është e përmendje zoti Avni që për armët legale për që janë të regjistruar, sa është numri i armëve në Ministrinë e Punës Brendshme, armë me leje që posedojnë njerëz dhe a ka pas aksidente, incidente që personat e caktuar kanë pas armën me leje dhe kanë vrarë apo kanë shkaktuar probleme të ndryshme? Numri i përgjithshëm i armëve të regjistruara në sistemin tonë për mirëmbajtjen e dhënave për armët është rreth 50.000. Këtu përfshihet numri i armëve të cilat janë lëshuar më herët me rregulloren e UMNIK-ut dhe pastaj edhe pas hyrjes në fuqi të ligjit për armë në vitin 2009. Ky është numri i përgjithshëm i armëve të cilat janë të regjistruara. Në lidhje me aksidentet ose incidentet që kanë mund ndodhur me armë me leje, shifrat janë pothuajse të papërfillshme. Kemi 3 raste të vjedhjes së këtyre armëve, të cilat janë vjedhur gjatë... Nuk futet. Dhe
kemi një rast të plagosjes ose vetë plagosjes aksidentale deri më tani nga këto armë. Do të thotë nuk janë keq përdorur armët asnjëherë. Jo, sepse në rast të tillë, në rast se shifrat janë shqetësuese, ne duhet të intervenojmë me njerëz si institucionet të vendit dhe ose të forcojmë kriteret për pajisje me to, ose të marrim masa për çështjen e sigurisë së këtyre armëve. Kthehemi tek kriteret. Ju po tentoni tërkohën, deputeti, ju, shoqëria civile, do të thotë analistët, që këto armë t'i konvertoni në armë legale, t'i legalizoni. Këto disa të mirën, sepse ka në këto ligjet që i keni bërë, armët e gjata nuk lejohet Kalashnikov dhe çapo diune disa tjerë, por pse po dështon ligji për amnisti dhe çka duhet me bë zoti Bishi dhe zoti Hoti që njerëzit të dërgojnë armën, mos prekën dhe të marrin nëse ka armën trofe të vjetër që lejohet me ligj, pse mos ta legalizoj? Po mendoj tash çështja pasi që armë tash po s'pëlin as pak me aspektin tradicional, se nuk është po duhet të bie se nganjëherë konvertojnë keq edhe këtë aspektin tradicional edhe shkrepja apo shitja me armë në rast ato ceremonive tona. Do të flasim për verës happy shooting. Mirë po, ajo do të heqet për mendjeve të njerëzve. Domthonë ka mundësi tjera që bëhet ahengo, darsma dhe krejtë jo me përdorimin e armë kur realisht rrezikohet. Çdo plumb i shkrep, por qoftë edhe najr, nëse nuk destinohet një veprimtari e caktuar, qoftë përdorimi zyrtar apo edhe për sportive apo gjuetis, mund të bjerë rrezik personat tragjeditë më kanë pasur. Për atë arsye, nuk këtë aspektin tradicional do ta heqim një për gjithmonë rreth përdorimit të armëve. Unë mendoj që spori tash po flas para legalizimit edhe për çështjen me kon më proaktiv në policia, se mos policisë po ja adresoj këtë, duke përdorur ninin 22 kontrolli parandalues. Nuk është as pak ajo, ndoshta nuk duket mirë për opinionin, pak për denigruese, mirë po kur në automjet e caktuar, po atë persona gjenden të armë, edhe të shkurta edhe të gjata, pse policia të hezitojë të përdorë ninin 22 kontrolli parandalues, domethënë kur bastis personin, bastis edhe automjetin, edhe normal ai që e ka vënë jetë me shku diket me vra, ai e borët me veti sa si pikë për i qielli apo s'ja dërgon dikush tjetër. Po atë arsye, kontrolli parandalues është çdo herë mirë që ja pret sidomos në për automjete. Në për automjete. Këto shumë pak e përdorin këtë nga policia. Këto i disa komadrisohet. Çështja rreth dorëzimit të armëve, mendoj se këtu duhet nati një formë të motivojmë qytetarët. Po veç është pak e komplikuar. Jo, në kuptim të sepse duhet me mensurë. Tash po flas rreth. Nëse e dorëzon nuk e ki kry trajnimin. I mirët arma, ai nuk dën me dhon arma e cila lejohet me regjistruar. Ja, ajo çka janë kriteret shumë të përcaktuar mirë këto te legalizimi dhe normal edhe dorëzimi i armës. Ato çka mundet të legalizohet, domthonë dihet për çfarë armë, nuk mundet arma gjysë automatike, nuk është gjuetis, nuk është domthonë armë ushtarake, ai nuk i lejohet. Dihet. Mirë po, armë tjera të shkurta këto, nëse ai plotëson kriteret, normal edhe ato tjera rreth sigurisë, domthonë aspekti domthonë edhe i backgroundit apo background check apo kaluarës të kaluarës, ai mund të pajiset me të. Por në raste tjera ai i konfiskohet. Mirë po, nëse ai është i vetëdijshëm që do të dorëzon armën, por çka do të merr si kontrvlerë? Në Bosnjë dhe Hercegovinë është një rast, për shembull, ju ka unë teknika e bardhë, frigorifer, një shporet, një diçka, një bicikletë, diçka. Në formë kompenzume, ju kanë edhe fondet e jashtme që kanë dhënë edhe UNDP-ja edhe disa organizata të tjera ndërkombëtare, pse edhe qeveria nganjëherë që po kur e bjen ai diçka që fundi e dorëzon, e din që nuk i takon një armë ushtarake apo diçka tjetër, atëherë si kompenzim, si kundërvlerë të jepet diçka atij që pra tash të fus në funksion të tjerë po të tjerë, do të ketë një kundërshpërblim. Pra të arsye mendoj që edhe kjo duhet mirat parasysh përveç aspektit tjetër që arma ilegale në shtëpi është rrezik për familjen, për fëmijën, për krejt edhe në rastet caktuar, shpesh thonë njerëz
Shoqyr se më ka qellu me vete, thotë nga një herë po një Kjo moment është fjalia kritik e cila përdoret, mos të thojmë shumicën e rasteve. Aty ndodh shpesh, tash kur po i marrim rastet e fundit për shembull kur e merr pushën automatike për shtëpi edhe e vret njeriu ndër shtëpisë apo diçka tjetër apo për një konflikt ku ta di shumë banal. E për atë arsye mendoj që pamundësimi apo legalizimi i armëve edhe me këtë dorëzimi do të shkon një rrjedhë caktuar me qëllim që kjo mos ka vetëm si një proform apo vetëm plotësot forma, jo edhe aspekti substancial i dorëzimit të armës me cilëvet një kundërvlerë. Kjo është edhe problemi që kemi në mision. Zdihoti, mos informimi mjaftueshëm i qytetarëve për pajisjen me leje, edhe për armë që do ta marrin, por edhe pak a janë procedura shumë të koklavituna apo janë formalitet. Po flasim për një njeri që don me marrë lejen, por po ashtu edhe për ata që i kanë ilegale që i përmendet deri tash. Fillimisht më levesh një ndërhyrje të vogël në pyetjen paraprake. Nuk pajtohem me formulimin e pyetjes pse po dështon ligje për legalizim, sepse ne nuk kemi pas ligj për legalizim deri më tani. Po mirë, është bërë ligje për legalizim, e kemi bërë në këtë vit, në vitin të cilin jemi, dhe është tentuar të dorëzohen më përpara armës. Ka pas disa tentativa të organizuara nga KFOR-i, të cilat kryesisht kanë qenë të dështuara. Veç pas ka dështuar. Nuk kanë qenë ligje. Po mirë, vetëm se kanë tentuar që të amnestohen njerëzit të dërgohen. Ideja ka qenë që këto kanë ndodhur me njerë mas luftës, të jemi real. Njerëzit kanë hezituar në situatën e paqartë politike të vendit edhe juridike të vendit tonë që të heqin dorë nga armët, situata sot është krejt ndryshe dhe jemi në një situatë shumë më të favorshme për të proceduar tutje me një organizim të tillë. Në lidhje me procedurat nuk kanë ndryshuar që prej fillimit kur e kemi ligjin në fuqi në vitin 2009. Procedurat vazhdojnë të jenë të njëjtat. Gjithashtu kur është bërë plotësim ndryshimin e ligjit në vitin 2015, nuk është prej kallëzën në procedurat, sepse ne i konsiderojmë ato si funksionale dhe të nevojshme për të pajisur dikush me lejen për armë. Sa i përket çështjes së fushatës vetëdijsuese. Duhet të bëjmë një dallim në mes të ligjit për armë dhe ligjit për legalizim dhe dorëzim vullnetar. Jo, po e thashun për dy të i ceka. E para, për çështjen e parë, për çështjen e pajisjes me leje të armës, ne nuk kemi nevojë që të bëjmë kur farë njoftime apo fushata për këtë çështje. Nuk është qëllimi jonë që ti mbushim me informata të panevojshme një qytetar i cili nuk ka kur farë dëshire as vullneti që të pajiset me një lloj të armës. Është informacion i panevojshëm për të. Për ata të cilët janë të interesuar që të kenë një leje të armës, ata kanë informacionet e mjaftueshme dhe tani më gati në të gjitha shumicën e shtetet të Kosovës ekzistojnë qendra trajnuese të cilat janë të obliguara të kryejnë trajnimin dhe të informojnë qytetarët për mundësinë dhe kriteret për të pajisur me një leje të armës. Gjithashtu në pyetjet të cilat mund të drejtohen edhe zyrtarëve policorë të cilët shërbejnë dhe kryejnë detyrat e tyre, ata kanë informata të mjaftueshme për të drejtuar qytetarët, ku mund të marrin informacione për të realizuar një të drejtë të tyre që ata mendojnë se e kanë të nevojshme ose të dëshirueshme. Sa i përket çështjes së legalizimit dhe dorëzimit. Me mbesim këtu, kush ka të drejtë me marrë armë? Ka të drejtë me marrë armë çdo qytetar i Republikës së Kosovës, i cili plotëson kushtet në vijim. Po. Mosha është 21 vjeçare, duhet të jetë plotësuar, duhet të ketë të kryer trajnimin, duhet të paraqes një mori certifikata, duke filluar nga certifikata e mjekut, certifikata e gjykatës, certifikata e policisë për të kaluarën e tij dhe certifikata nga qendra për punë sociale, e cila vërtetën se nuk është hek zotësia vetë. Pse certifikatën ka ankesa që në certifikatën mjekësore janë shumë shtrejt? Dhe është një burokraci e madhe, e di që duhet të kalohet, por pse duhet të jetë kaq e rëndë? E di që nuk ju takon juve, por po më intereson përgjigje. E ndaj shqetësimin me juve. Kemi një ndryshim kritika, po nuk kanë drejtuar disa. Kemi një ndryshim në çmimin, cilin e ka pas në fillim certifikata mjekësore dhe një rritje të çmimit, një ndryshim për të keq me ndoshta para 4 viteve, një vendim të cilin e ka marrë Ministria e Shëndetësisë, këtë rast e ka ndryshuar një udhëzim administrativ. Me buxhetin. Nuk i kuptoj arsyet, realisht është pengesë për neve dhe për qytetarët për të realizuar proceset të cilat i kemi nevojë, por gjithsesi ne jemi duke u angazhuar që të gjejmë një zgjidhje. Pajtohem plotësisht se certifikata për armë duhet të jetë parafërsisht me çmim e njëjtë sikurse certifikata të tjera
certifikata për patent shofer, ose certifikata të cilat kërkojnë ekspertizën e njëjtë nga mjekët e njëjtë. Legalizimi. Tek legalizimi çështja e fushatës, dhe e kampanjës ndrysha. Ajo është obligative. Ne atëherë kemi obligim që të arrijmë të gjithë secili qytetari i Kosovës dhe të themi që keni bërë këtë? Jo, sepse ende nuk kemi hyrë në fazën që duhet ta bëjmë. Zbatimit. Ne kemi hyrë në fazën e zbatimit të ligjit. Kuptohet që fushatat e ndryshme, jo të drejtuara nga ky ligj, por nga elementet të tjera të keqpërdorimit të armëve, ne kemi bërë zakonisht çdo vit, qoftë me polici, qoftë në për forumet e sigurisë që i kemi në për krejt qytetet dhe bashkitë lokale të Kosovës, por tani më e kemi obligim në ligjin për legalizim dhe dorëzim vullnetar që të bëjmë fushat, të organizojmë fushat për t'i njoftuar qytetarët për mënyrat se si duhet të dorëzojnë ose legalizojnë armët, e gjithashtu edhe për rrugën që duhet të ndjekin për të realizuar këtë drejt. Pa tjetër që këtu duhet të fusim edhe pjesën e Rrezikut të cilit ata i nënshtrohen duke mbajt armë të palishme në shtëpi, të jemi real, një numër armë të cilat janë mbetje luftës të, janë armë të cilat janë fshehur dhe që janë komplet të pasigurta, por mos me thonë edhe shumë të rrezikshme, në veçanti armët eksplozive. Kështu që ne po e kryejmë edhe një obligim i cili është faza e tretë e planifikimit të Ministrisë Punëve të Brendshme të Institucioneve të Republikës Kosovës për uljen e numrit të armëve të palishme. E para ka qenë strategjia, e dyta si derivat i strategjisë ka qenë ligji për armë dhe ligji për pajisje për qëllime të veçanta që i dedikohet institucioneve të sigurisë, dhe hapi i tretë që e përmbyll komplet këtë proces është ligji për legalizimin dhe dorëzimin vullnetar, me anë të cilit ne presim që do ta ulim ndjeshëm posedimin e paligjshëm të armëve nga qytetarët e Republikës Kosovës. Faleminderit, Avni. A kisha mujtë me shtu? Po. Pastaj kthehemi tek vera ku jemi bedasma me ahenzje, me happy pyetja shooting. konkrete që ju drejtuat dy kolegëve të mi, ishte mos informimi mjaftueshëm i qytetarëve. Po edhe mendoj që ka mos informim. Pastaj edhe procedurat të konklavitura, ashtu siç e quhet ti, për dhënien e një leje të armës. Padyshim se ligjet të ndërlidhen mes vete, dhe se qëllimi i tërë kësaj është që të bëhet legalizimi të identifikohen armët dhe armët e zjarrit apo armë luftarake të sekuestrohen në mënyrë që qytetarët e Republikës Kosovës të jenë të qetë dhe të mos rrezikohet jeta dhe siguria e tyre. Unë besoj se një ndër format që ka shumë të tilla për që të vijë deri tek legalizimi i armëve dhe identifikimi i tyre është një informim i drejtë dhe i mjaftueshëm që zëri i shtetit të arrijë deri te qytetari. Unë jetoj me qytetarin për çdo ditë dhe bindjet e mia janë se qytetarët nuk janë të informuar sa duhet dhe atyre ju zmadhohet çështja se si të bëhet legalizimi i armës së vet. Por duhet të ndajmë fillimisht llojet e armëve. Të flasim për armët të cilat mund t'i legalizojmë dhe të cilat nuk dhe armët luftarake, armët e zjarrit që janë të ndaluara e që nuk legalizohen, ato të gjejmë forma dhe mënyra që qytetarit të bindet që ai ta dorëzoj atë armë dhe si kundër problem të merr diçka siç përdoret në Bosnjë e Hercegovinë. Po, mos të komplikohet, po kuptoj. Vetëm mirë të ndajmë këto dyja. Pra, unë besoj që ka vend dhe ka hapësirë që të shkoj deri te qytetari dija se si duhet të veproj, pra të mbahen ligjërata vullnetare, qoftë nga ekspert të fushave të sigurisë, iniciativën të merret nga shteti. Edhe të shkoj nëse është e nevojshme nëpër fshatrat të bëhen organizime që të njoftohen qytetarët. Sikur për sistemin e ekstremizmit që po mbahen nëpër ligjërata, pothuajse e njëjta të bëhet. Tamam një paralele. E tillë që njoftohen qytetarët. Por e tha që një herë duhet ligji për amnisti, ligji për legalizim dhe dorëzim vullnetar. E kam një pyetje për juve. Ju deputetët, ju keni qenë edhe një prej luftarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe nuk besoj që ka armë që nuk e keni përdorur.
A përbën rrezik për të tjerët kur një pjesë e deputetëve futen me në parlament? Po flasu me leje, nuk po flas pa leje. Okej, në rregull jemi për ata që janë të rrezikuar, për personat publik, po flas disim, kam pa në parlament nuk më ka duk fort shije mirë. Dhe pse i lejohet është tjetër muhabet ajo, por nuk është shije mirë. Mendoni kështu? Po. Sepse parlamenti është diçka tjetër. Çështja në parlament është shumë specifike, në kuptim të asaj se hyrja është edhe kontrolli është i veçantë. Ama flasin për deputetin. Po, shumë orkestra atëherë reflekton te deputeti, sidomos kur në momenti kur i gjendet arma, tash po hyn në ato. Jo, me leje, me krejt, por pse me pas me vetë deputeti brenda. Po janë edhe raste të veçanta kur dikush është i kërcënuar. Po, në rregull jemi kështu. Mirë, po edhe aty është mënyra se si e ka vendin dhomën e veçantë ai ku e lën, edhe derisa ai është në qarkullimin e brendshëm, sikur edhe në sistemin e burgjeve. Po, ne di që nuk që brenda nuk gëzon ai të jetë posedim të armës. Mendoj se kjo nuk duket mirë dhe normal këto keqësi më kanë ngritur edhe mediat tjera dhe kemi biseduar për këtë. Mendoj se kjo duhet të tejkalohet, sidomos kur ajo vjen në duke pasi aty po bjen kështu në sy. Mendoj që ata që e bojnë ligjin të mediave aty edhe po bjen shumë e pahijshme deputetit të shifet armë. Po, edhe kjo do të heqet për asaj për arsye se Kosova llogaritet në vend i sigurt. Normal unë i thash disa çështje që edhe kjo, edhe posedimi ilegal donë që me gjithë këtë arsenal të armatimit, kjo do të përfundoj një ditë, qoftë këtë formë, po sidomos në atë pjesën kur arma bartet, sidomos, ai posedimi ilegal mendoj në atë sistemin e stacionuar posedimi është në shtëpi, apo në një vend tjetër caktuar, mirë po bartja e armës ka rregulla ndryshe. Po, ka rregulla ndryshe. Edhe rregulla ndryshe është si një unë nuk e thash unë nuk e thash pse e ka, por arsyeja që një deputet të mos jetë me armë edhe pse e ka në mënyrë legale, e bart, por më duket që deputetit kushdo që e ka tjetër nuk është ndonjë shije e mirë. Jo, sepse ai e ka me leje, ne po e kuptojmë edhe të gjitha. Edhe këto, po mendoj që ajo është i detyruar, çdo kush që i është dhënë për shkak të sigurisë, ai nuk do ta mbajë në vend të dukshëm për arsye se nxit kërcënim të tjerë. Për atë arsye ai do të jetë i kujdesshëm. Edhe atij zyrtar policia bën me dije që mënyrën e bartjes së asaj arme. Unë për këtë po flas. Çështjen tjetër për këtë, unë kur thash kontrollet policore, qoftë edhe të personave, qoftë të automjeteve, po dhe formave tjera që do të jetë më e ngritur mu për shkak të bartjes së armëve ilegale me qëllime të caktuara. Mos shkojë tash në institucione nganjëherë edhe këto endet apo shkollat ku kem armbajtje, po, ajo është një çështje e veçantë për cilën kanë ndërmarrin edhe kontrollat brendshme, nuk vjen mirë policia me shku atje ti ndërmarr. Zoti Bisheviç, po kemi fëmijë që shkojnë me armë ilegale në për klasë. Ajo mos e vërtetë. Ky është problemi shumë shqetësues në media shumë, ku në shkolla fillore fëmijët shkojnë me armë ilegale. Po. Mirë, po këto ne tash nëse bëjmë një krahasim këto, sidomos me Shqipërinë, Shqipëria e ka një avantazh se për këtë ligjit penal për armbartje. Donë ilegal, po dhe legal. Në rastin e bartjes ilegale, automatikisht ai shkon në burgim. Nuk ka kompromise sikur tek ne. Me burg nuk dënohet askush me 500 euro. Ne kemi 4 vepra penale në kodin penal tonin, i cili asnjëni nuk shkon as minimumin e zbatimit në procedurë. Varësisht mandej tani pra ju jep kurajo të bartën secili revole pa leje. Mirë, po asnjë prej tyre nuk përfundon në burg, apo përfundon në disa orë aty, disa lirohet prej prokurorit apo gjykatës diçka. Me konë rregullat strikte sikur në Shqipëri, mendoj se do të kishim situatën shumë më ndryshe. Bile pak e para biseduam edhe me më herët, kështu bash biseduam, gjykata kushtetuese ka hedhur një edhe më drastik në Shqipëri për në rastet e posedimit ilegal të armës. Kur ngritjen, kur është bërë kodi penal i ri për armbartje pa leje, edhe mendoj që
Shqipëria është një model qysh një do të me veprua, që definitivisht posedimi ilegal i armatimit apo bartja të shkputës. Problemet jemi në stinën e verës. Prap nuk kemi shtek pa këthy në atë tradicionale që ju e thatë që nuk bën me egzistu, por tek ne është të quajtur atë happy shooting në hahengjës të hoti. Në tragjedit ndodhin tek ne shumica në për ahengje që përdoren armet që përmende zëti i bishi më heret në për dasma, një traditë e cila është jashtëzakonisht jo e mirë. Fillimisht atë sa mbaj mendune, nuk ka qenë traditë që të shtijet ka që shumë me armë në dasmë. Të pak të nënë sa mbaj mendune. Tjetra... Bile kemi më falë, kemi dhe video, kemi falë videot. Tjetra... CNN në ka publiku. Tjetra është një dukurie shëmtuar. Për cilën besoj që duhet të angazhohemi të gjithë ne, jo vetëm institucionet. Edhe shoqëria civile duke u shtjelluar dhe deri te gjithë secili krye familjar ose prind i dikujt. Të jemi real, ka një përmirësim në këtë aspekt. Fushatat e përgjithshme, kryesisht organizuar nga Ministria e Punëve të Brendshme, veçanti nga policia, për shkak të qasjes në gjithë territorin e Kosovës dhe të numrit të zyrtarëve që kanë filluar që të dhonë rezultate. Këtë do të përmendim një përmirësim edhe në aspektin gjyqësor. Ta zonë vetëm para 2 viteve, nëse dikush ka gjujt me armë, mas shumë t'i ka mujt me qëndrue 2 orë në mbajtje. Vitet e fundit, çdo kush që gjuan me armë në dasmë, në ahengje të ndryshme, ai gjithsesi shkon 24 orë në mbajtje. Kjo ka dhënë një rezultat pozitiv. Edhe është shumë e mirë. Ne gjithsesi mendojmë që kjo është forma e vetme, kryesore, ndoshta jo vetmja për të disiplinuar qytetarët tonë në lidhje me përdorimin e armëve në këtë rast dhe me rrezikun që shkaktohet si pasojë e këtij përdorimi. Ne kemi një grup të punës brenda Ministrisë së Punëve të Brendshme që është përgjegjës për monitorimin e strategjisë për armët e vogla dhe të lehta dhe pjesë e këtij grupi të punës përveç të tjerëve është edhe Këshilli Prokurorial edhe Këshilli Gjyqësor dhe ka qenë kërkesë e vazhdueshme të gjitha institucioneve të tjera aty që dënimet me rastin e përdorimit ose keq përdorimit të armëve në këto raste të jenë sa më të rënda. E besojmë fuqishëm që kjo do të jetë një ndër masat kryesore parandaluese për mos përsëritjen e këtyre veprave. Për fat të keq, ne kemi pas edhe viktima nga përdorimi i tillë këtyre armëve. Leka përmendi në fillim që çdo gjë që shkon lart është ligji i natyrës që do të kthehet poshtë dhe plumbat të që shkrepen me qindra e mira plumba, ata duhet të arrijnë dikun dhe nëse godasin, në veçanti fëmijët, ato mund të jenë vdekje prurës në shumicën e rasteve. Kështu që nuk është përgjegjësi vetëm e MPB-s. Ja, nuk e thamë. Jo, po du me shfrytëzu emisionin që bëj thirrje për vetëdijsim, që është përgjegjësi e të gjithë. Edhe vetëdijsues, edhe për kjo është arsyeja që edhe kemi bë. Shkojmë në blog marketingu në themin e pjesën e dytë ku do të bisedojmë për shumë gjëra tjera brenda Ministrisë së Punëve të Brendshme për siguri publike, që çka rrezikon më shumë. Pas në blokut të marketingut themi në studio ku jemi duke biseduar për sigurinë publike. E në këtë rast jemi duke folur për armët ilegale në Kosovë që nuk janë të pakta dhe për mundësinë e zvoglimit tyre nga institucionet dhe shoqëria civile. Pyetja para se të kaloj me ju zoti Avnesht, zoti Hoti, arma me leje edhe për ju zoti Bishi është pronë e qytetarit Kosovës apo është kur t'i teket jo edhe gjykata mund e merr? Është pronë e qytetarit apo nuk është arma me leje? Qysh e definojnë? Sepse shpesh edhe njerëzit kur e kanë marrë armën gjithmonë rrinë me një skepticizëm se mund t'i mirët. Po flas pa bërë vepër penale dhe pa shkel ligjit. Për kanë është pyetje? Për juve dyve. Që të fillojmë. Unë po them se s'donë se ipët në kushtet e caktuara do t'i plotësoj kriteret, mirë po dhe kriteret kur ai bën abuzim me armë apo i bën disa veprime që realisht i shkputet mundësia që ai të jetë posedues. Mirë po normal që ai është posedues i armës, po në kushtet e caktuara që janë për raport me ligj, me rregullore, por edhe me kushte tjera që në formë kërkohen me ligj. Mendoj që kjo është ajo që që është arma
A është qytetari pronar? Qytetari është pronari vetëm i armës, siç mund të jetë i automjetit, i shtëpisë, sepse këtë çështje është e rregulluar me Kushtetutën e Republikës Kosovës. E vetmja mundësi e institucioneve të shtetit është ajo që përmendi Nura tash pak më herët. Nëse ka këtë përdorim të çfarë do llojshëm, të cilit do mjet që e ke në pronësi, atëherë për ata kemi kodin e procedurës penale dhe vendimin gjyqësor. Për ndryshe. Zoti Voti, unë e thash një njerëz që nuk e thën ligjin, një njerëz që i respekton rregullat. Nuk mundet askush që t'ja marr pronën e vet. Në rregull. Kjo është pyetja që të dihet, zoti Joni. Pyetja më interesante deri tash, që e hasi tek qytetarët. Kur bisedon me qytetarët, thotë po mirë. Thotë unë në momentin kur e legalizoj armën, thotë ajo nuk është e imje. Prandaj është e nevojshme që të informohen qytetarët, pikërisht edhe për këtë pyetje se arma është e qytetarët, është pronë e tina dhe vetëm e tina, vetëm nëse e shkel ligjin, atëherë arma konfiskohet. Kjo është e rëndësishme, pra që zëri të shkojë te qytetarët që arma është e tina dhe se vetëm nëse thehet ligji, ajo armë konfiskohet. Po janë disa situatë tjera që ndoshta se shkel ligjin, po për aspekte psiqike, problemet e ndryshme, po edhe kushtet tjera që janë caktuar me legj që mund t'ja ndërpresi këtë mundësi. Ai s'ka po ende abuzim, po janë aspektet specifike që mund t'i konfiskohet arma. Ishte arsyeja që është pronar si e përmendit do të thotë si një automjet. Eri përsëris që është pronari vetëm dhe nuk mundet askush nga institucionet e Republikës Kosovës të prek pronën e tij në kushtet të cilat ju i referuat, në kushtet normale. Kthehemi tek puna juaj, tek Departamenti për Siguri Publike, pse nuk e keni pasur asnjë skandal, por i kemi disa kritika në këtë studio, por edhe në emisione të ndryshme dhe media, ish zëvendësministri juaj tha se ka dollovere me leje me armet atë, nëse s'ka bëj ju e dini, zotin e atë Mustafa ka pas kritika ndaj departamentit juaj. Unë në lidhje me kritikën fjalë që e prek drejt për drejt departamentin tim, unë më paku që mund të them është që është një deklaratë e papërgjithshme. Për dy arsye. E para, prej pozitës së zëvendësministrit, zoti Mustafa nuk ka pas asnjë qasje në çështjet për të cilat po bisedojmë tani, sepse është një pozitë politike e cila nuk lejon qasje në menaxhimin e çështjeve në fjalë. E dyta, ne së bashku me Policinë e Kosovës dhe me Prokurorinë e Kosovës ndajmë një hapësirë pothuajse të përbashkët. Jemi me një obër. Edhe në rast se ka ndonjë rast që zoti Mustafa ka pas informacione, ai atras është dashur ta lajmëroj te organet ndjekëse. Deri më tani e them me përgjegjësi të plotë. Çdo person, qytetar i Republikës Kosovës, i cili pajiset me leje për armë, i nënshtrohet verifikimit të dyfisht për të kaluarën e tij. Nëse një person figuron që ka çështje të pazgjidhura në të kaluarën e tij, kryesisht çështje të cilat lidhen me shkaktimin e rrezikut me sigurinë publike, jo çështje të aksidenteve të zakonshme të trafikut, nuk mundet që të pajiset me pëlqimin për blerjen e armës dhe kushtimisht as me lejen për posedimin e armës. Pyetja është kështu, pse ka bërë atë? Po, pas e thoni se nuk ka pasur, se pse një shef juaj, tash është ministri, shef, zëvendësministri, pse një njeri në atë pozicion e ka thënë? Unë nuk e di pse e ka thonë, në rastin konkret nuk është shefi imi. Unë jam shërbyes civil. Jo, edhe kur ka qenë. Ministri është shef. Edhe kur ka qenë. Për mua është shef politik. Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë Punëve të Brendshme. Po pajtona zoti jote, por hierarkia është asisoj që vjen sekretari vin ministri. Edhe nëse pajtohemi me këtë çështje, për mos me gjatë, unë nuk i kuptoj arsyet pse e ka thonë. Të jam real, nuk e kam pas rastin as me bisedu këtë çështje me e pyet pse e ka thonë, sepse të paktën pas parasysh edhe raportet kur punon në një objekt, në një kulm që thejmë ne, ato çështje ka mund t'i ngrit lirisht me mua ose me të tjerët, nëse ka pas informacione të tjera. Besoj nuk e di arsyeën. Kjo është arsyeja se në emision tek ne edhe kam dëgjuar, por edhe në për media të tjera. A keni presion për lëshimin e armëve? Jo.
të zyrtarëve të lartë publik, si që është zoti i Bishi, deputetët, nuk tha se zoti i Bishi, por deputetët, ministrat, sekretarët, zyrtarët e lartë shtetit që me çdo kusht i jepet arma. Si e posedim, si kjo çush po quhet? Bartje dhe posedim. Ne nuk kemi asnjë lloj presioni në këtë aspekt. A dim se ndoshta mund të ketë edhe hajna që është hajnë e kokurt i del dosja, ajo t'i mbyllet, po e zon. Kjo është... Jo, unë po e kuptoj drejt, këtu nuk mundet në këtë aspekt askush me bë presion në këtë çështje. Që nëse i del dikun një vije kuqe, a tha ty ashtu që e ka një vit kuqe dikun nuk mund ta posedoj. Po edhe kjo është një prej kriterëve të ligjit tonë, edhe të rregullores direktivës së Bashkimit Evropian. Ne e kemi ndryshuar ligjin, edhe do ta ndrojmë sa herë që të ka ndryshime në direktivat e Bashkimit Evropian, sepse ne aspirojmë që të bëjmë ligje të cilat shfrytëzohen nga vendet e Bashkimit Evropian. Në lidhje me presionin qoftë tek unë apo të zyrtarët të cilët punojnë në departamentin tim, unë nuk e kam asnjë rast të raportuar deri më tani që ka pas diçka të tillë. Nuk është provuar deri më tani, besoj që të gjithë ata që pas supozuar që mundet me shku mendja e dinë që nuk është forma e duhur për me realizue qoftë edhe një të drejtë. Zoti Bishi, kthehemi tash tek armet. Është më mirë të kenë qytetarët për shkak të sigurisë armë leje, nëse e marrën pak më gjerë që të mbrohen në shtëpinë e tyre, apo të jenë të zhveshur totalisht, edhe pse këtu ligji është me direktivat BE-s, tha ty zoti Hoti, është më mirë sepse nëse s'ka pas skandale, nëse s'ka pas probleme, nëse s'ka pas vrasje me armë legale, është një lloj sigurie pak më shumë. Po ne një... Edhe pse ju jeni kundër, unë e di. Jo, ma liberal në këtë, mendoj sistemi amerikan është i mirë, ki drejt me pas armë, sa dush arsenal, saktum në shtëpi. Edhe, normal, kushtet sakturat, që të jenë siguri, mos mund fëmija, apo dikush tjetër të vjen në mundësi të marrjes, apo keqpërdërimit të armëve, personat jo kompetent. Ajo është. Mendoj që çdo kush ka drejt të mbrojë pronën e vet në shtëpi, po jo të bartë përveç rastet kur shkon gjyqti, shkon në aktivitet shejtaris apo diçka tjetër, apo realisht ka lejen prej policisë apo në këtë rast të ministrisë, është i rrezikuar. Por sido që të jetë, mendoj që për shtëpi jam shumë liberal edhe më pëlqen sistemi amerikan që ka dëshirë të posedojë armë, qoftë gjyqti, qoftë edhe koleksionit apo diçka tjetër, edhe të ketë shtëpi. Mirë, po në kushte të caktuara, duke siguruar kasafortet e caktuara me kushte çfarë nuk mund të rrezikohet nga marrja pa autorizuar. Si të ndalohen adoleshentët të bartin armë për juve për të tretë, kur dihet që rreziku më i madh na vjen prej tyre? Si zvoglohet ky numër që adoleshentët mos kenë qasje? Këto është faji prindërve më së pari. Po, unë mendoj që së nga familja fillon aty, edhe normal edhe nga shkolla. Çdo ato informacione, indikacione do të vinë aty, edhe kjo do të shkojnë bashkëpunim. Mirë, po mos bota është policia edhe në shkolla. Amerikanët e kanë një polici në shkolla që... Ndoshta edhe ne, zote, kur kemi pa në media, zote Hoti duke gjetur armë të vogla nëpër klasë. Po. Mirë po, mendoj që ato mund të te kalon duke ndërmarrë masa proaktive, të njoftimit, më vetëdijësimit, qoftë prej familjes, po pse jo dhe morret informacionit prej personat caktuar që dikush është posedim të armës, qoftë ftoftë, qoftë zjarrit, apo edhe mjeteve tjera të rrezikshme që mund t'i sjellë qoftë shkollë, në afërsitë shkollës, apo edhe realisht edhe në ambjente tjera publike. E keni menduar këtë duke e parë në media shpesh që po ndodhin këto zoti Hoti? Një prej arma në këtë rast që është gjinë në disa raste, të mos egzagerojmë tani, në disa raste, në për kontrollat në shkolla. Veç nuk është shqetësuese. Në disa raste shumë shqetësuese. Në disa raste po dashur të them që arma është një prej objekteve të paligjshme për fat keq që është gjinë. Nuk ka qenë vetëm arma, ka pas edhe substanca narkotike e të tjera. Po, por arma është rrezik drejt për tjetrin. Unë e konsideroj si rrezik institucionin nga ONV, si rrezik permanent që nëse të ri tanë fillojnë të përdorin çfarë do lloj mjetësh të cilat janë të rrezikshme ose me të cilat mund t'i shkaktohet dëm dikujt tjetër. Pajtohem plotësisht me sugjerimin që prindrit
po edhe shoqëria në përgjithësi duhet të jetë më e vëmendshme në raste të tilla, sepse gati për mua të paktën është e pamundur që një fëmijë të vazhdoj të marrë ndonjë prej gjërave të ndaluara në shkollë për kohë të gjatë dhe prindët e tij të mos kenë asnjë informacion. Ne kemi një sistem i cili ndërlidhet me këtë, kemi një divizion që merret me sigurinë bashkësi dhe që i kushtojmë shumë rëndësi problemeve të cilat ngriten nga qytetarët lokale aty ku janë, është një prej shqetësimeve të ngritura. Ne po mbajmë vazhdimisht ligjërata nëpër shkolla dhe po diskutojmë për këtë çështje. Po nuk mundet vetëm Ministria e Brendshme që të bëjë zgjedhje të kësaj çështje. Duhet të jemi shumë të vëmendshëm se çka ndodh në shkollat e tona. Përgjegjësia kryesore, nëse po e përmendim që është e prindit, menjëherë përgjegjësia në radhë është e atij që e mban në shkollë, mësuesit, e stafit mësimor, sepse ata duhet të jenë në gjendje që të vlerësojnë gjendjen e nxënësave të cilët i kanë brenda shkollës. Kuptohet që kërkohet një angazhim i të gjithë neve për të eliminuar, nëse mund të jemi kaq optimist dhe të emërtojmë kështu këtë dukuri, por dukuri shqetësuese, më shqetësuesja është që nuk kemi të bëjmë... në Amerikë një fëmijë i vret 20 nxënëse, një nxënëse. Kjo është arsyeja që edhe e shtrova për shkak se shpesh në media kam pa që gjenden revolte të ndryshme nëpër klasë, jo shumë, por është shumë shqetësuese. Disa herë nëse ka ndodhur, është shumë shqetësuese, mund të bëhet masakër si nëpër shkollat evropiane, kisha fjalën. Unë kam parë jo vetëm në Amerikë, po ka edhe vende tjera, sikur Zvicër për shembull, kur se mos mbrojtjes civile i për të mundësia abortis edhe pushka mitra lozit të kutavia tjetër, që është një rrezik i lartë, sidomos kur për mi po edhe atje në sistemi i mbajtjes kasaforta me qilës sigurisht që mos vjen posedim të fëmijës, sidomos në ato rastet sigurisht që ka ndodhur në Amerikë. Mirë po ne, po jam i pa kompromis mendoj në zbatimin e ligjit. Do thotë mendoni se janë të limit e buta për persona që shkelin ligjit duke bartë armë dhe nuk bëhet kontroll sa duhet nga policia e Kosovës duke i basisur autometet, sidomos autometet e shtrejta. Spori ligji penal do të ndryshohet. Edhe ato që ka pretenduar edhe ligjvënësi në Shqipëri, por që se kaluan në gjykatën kushtetuese që ka hedhur poshtë, po sidoqë të tjetë mendoj që mjafton ligjit të shkon strikt. Që po përmendi edhe rastin këtu ka ndodhur para disa muajsh, kur te zyrtari policor është gjetë edhe arma ilegale. Zyrtari policor. Ajo është mirë. Edhe mirë është që po zbatohet ligji. Edhe që kemi në Shqipëri rastin tjetër, edhe një rastin e Smalit, patriotit, me dronin atëherë në ndeshjen futbollistike në Serbi, Shqipëri, edhe një kërcënime ndojtina për jetë prej ekstremistave serbë që për atë rast, kur është gjetë arma ilegale, ka përfunduar në burg, edhe ka vazhduar një kohë të gjatë. Mendoj që në këto raste do të jemi shumë strikt me qëllim krejt, jo përveç vetëdijësimit, ato që ka edhe u tha më herët nga bashkëfolqit me Çati dhe Tavania, që ne duhet me mosat ligjore të jemi strikt, edhe ato mosat policore, pse jo nuk, ndoshta, janë mendoj që janë proaktive, se kur zyrtari policor e nale automjetin, ai do të shkojë në bastisje tjera, se mund të ketë mjete tjera të donë përveçar me edhe mos të hezitohet nga policia që në përdasma kur ka krisma të futen, mos të hezitojnë në asnjë moment, edhe pse tha zoti Hoti që tash sfundoj po futen në përdasma policia, më nuk janë pengesë më që më për shkak të një tradite, kush dën me prish le të arreston, le të gjendet arma. Aty kur prishet rënë qesia publike me shkrepje armë, aty policia po vepron shumë drejt. Mirë, po nganjëherë do të me ndërhyj, sidomos në formë paraprake, kur ka një uri, me qëllim që ti papri përdorimit të armëve çka po thotë tradicionale, megjithëse prap ato do të heqpi mendjes se ka mundësi tjera. Avni dëshë të shtoni diçka për fund? A jemi në fund të emisionit? I kemi edhe 7 minuta për fund të emisionit, si të bëhet që të zvoglohet ky numër. Esenca këtë kësaj bisede është zvoglimi i numrit të armëve ilegale në Kosovë dhe që të largohet nga mendja njerëzve që ka nevojë të bartën këto armë, edhe të rënda edhe të lehta, mesme, të gjata, të shkurta. Në përgjithësi u fol në shkallë zinxhirore lidhur me armët,
që bëjnë rrezikim sigurisë publike dhe futen në shumë raporte si problemet konvencionale është problemi numër 2 që rrezikon sigurinë publike armët e vogla. Dhe unë do të fokusohem e të mos dal nga ky emision pa prek një problematik që mund të na ikë deri në fund të emisionit, veriun e Kosovës, si dhe enklavat serbe ku dyshohet se në ato pjesë jo vetëm që ka armë, por atje dyshohet edhe besoj që institucionet e Republikës Kosovës kanë një hurit mjaftueshme sa atje gjenden armë të gjata, armë luftarake, të cilat ato jo vetëm që përbëjnë rrezik për qytetarët e Kosovës të komunitetit serb dhe shqiptar atje, mirëpo ato armë të gjata paraqesin rrezik të përgjithshëm për vetë shtetin e Kosovës. Me vetë faktin që dyshohet se atje ka një pjesë të armëve të gjata, institucionet e Republikës së Kosovës nuk kanë qasje sa duhet në atë pjesë dhe do duhej që në të ardhmen institucionet e sigurisë së Kosovës të punojnë në atë drejtim, të identifikohen, të konfiskohen ato armë në ato pjesë dhe të arrestohen persona të cilët për tashmë themi të arrestohen. Pasi po kërkojmë të arrestohen edhe kënej për 300.000 armë, u mendoj që duhet të jemi është një dallim. Është një dallim mes armëve të cilat dyshohet se gjenden në pjesën veriore të Mitrovicës, për shkak se ato janë armë të rënda, si ashtu si thuhen, dhe këto armë të cilat gjenden në pjesë të tjera ku folim deri më tani në këtë emision, pra janë armë të shkurtra që kanë mbetur nga përfundimi i luftës, edhe një pjesë e armëve të gjata, por po flasim më konkretisht për legalizimin e armëve të vogla, të cilat për shkak një vetëdijsimi, përveç legalizimit dhe dorëzimit, për ato që nuk legalizohen. Për dorëzimin, po pikërisht pra edhe për armët e gjata që të dorëzohen, edhe unë ndoshta ta shfrytëzoj rastin në këtë emision që të them që të merret një model si tha Bosnia, por që unë do të propozoja që për ato armët e gjata që kanë mbetur nga lufta të mirën apo si shkëmbim të bënë me armë të gjuetisë, nëse don ta ketë personi, si ide, po hudhin këtë emision, në mënyrë që armët e gjata të dorëzohen dhe të mos bëjnë rrezikim të përgjithshëm për jetën e qytetarit. Po prapë e them, në pjesën e veriut të Kosovës, por edhe në enklava serbe, ato pjesë besoj se janë të strëmbushura me armatim, e që ato paraqesin rrezik të përgjithshëm, krahasuar me armët e vogla që po e them se paraqesin rrezik për qytetarin në mënyrë individuale, armët e gjata në veriun e Kosovës dhe në enklave do të përbënin një rrezik të përgjithshëm për vetë shtetin e Kosovës. Zoti Mensor, sa ka nga qytetarët serb që kanë të legalizuara, faktikisht ai kanë me leje, a keni qytetarë serb që kanë armë me leje? Fillimisht një ndërhyrje, statistikat cilat i referohem, nesi më përbëllë që përmendëm, këtu flasim për krejt teritorin e Kosovës, pa ndarje me veri apo me enklava. E dyta flasin, këto statistika janë kryesisht për armë të cilat gjenden në Republikën e Kosovës, që janë të njëjta dhe mund të jenë kryesisht të njëjta në veri dhe në jug, pa asnjë farë. Kemi një numër të konsiderueshëm të qytetarëve serb të cilët kanë armë me leje dhe për çdo ditë ata i nënshtrohen kritereve të kërkuara për të marrë lejen për posedimin e armës. Kemi një numër që është disa mijëra armë në veriun e Kosovës, i cili është numër i regjistruar dhe të cilat janë armë me leje, dhe që ne në aspektin e Ministrisë Punëve të Brendshme, në aspektin e ligjit për armë, i trajtojmë njësoj si armë në çdo vend tjetër të Kosovës. Çështjet për të cilat folja avnia është janë çështje më shumë politike, të cilat unë nuk mund të jap përgjigje për këtë çështje, por përgjithsisht i referohemi statistikave të përgjithshme, jo të ndara. Ka numër të qytetarëve, e kemi një handicap të vogël, besoj me kohën do ta kryjmë, ende nuk kemi një qendër trajnuese e cila është hapur në veri të Kosovës, sepse kjo do të ishte më lehtë për qytetarët të cilët jetojnë atje, që t'i kryejnë trajnimin dhe mos të udhtojnë deri në Prishtinë apo qendra të tjera për ta marrë trajnimin e nevojshëm për armët. Për fund, për ju treve, zoti Mensor, çka do të thoshit qytetarët e Kosovës që një për udhëhecën kryesor në digasterin ku ju punoni, që të dorëzojnë armët, pasi që është një lloj emisioni vetëdijsues, kështë edhe arsyeja që e bëra,
që t'i dorëzojnë armë dhe mos t'kenë frikë, por edhe ata që dëshirojnë ta legalizojnë, që e kanë atë mundësi ta bëjnë dhe mos t'kenë frikë që do t'i mirët arma apo çfarë do forme. Si do t'i drejtohesh qytetarëve të Kosovës për këtë? Unë fillimisht duke falendëruar për mundësinë do të bëja një thirrje që në radhë të parë nëse ne arrim që të heqim këto armë nga posedimi ilegal dhe i legalizojmë, përfituesit e vërtet të krejt kësaj çështje do të jenë qytetarët e Kosovës. Nuk ka ndonjë përfitim direkt Ministria e Punëve të Brendshme as institucionet e Republikës Kosovës nga kjo çështje. Pa disa propozime, këto që mund të bëjmë një ndërrim me armën e gjuetisë apo të përdorim disa forma tjera, por besojmë që për këtë çështje ne jemi të hapur për ofertat që mund të bëjë dikush, ose edhe propozimet, por do të jenë të mbështetura me një plan operacional dhe me mundësi financiare, sepse ne nuk kemi mundësi financiare që të bëjmë një gjë të tillë, kështu që ne do të fokusohemi në interesin primar. Besoj që për gjithse cilin qytetarë të Republikës Kosovës, siguria e tyre dhe familjeve tyre është interesi primar dhe ne duhet të fokusohemi në këtë çështje. Gjithashtu, ky është emision paralajmërues për diçka që do të ndodhë. Ne presim formimin e institucioneve tona për të filluar me këtë proces dhe nga këtu mund t'ju garantoj që do t'japim krejt çka mundemi që të arrijmë të gjithë secili qytetar që mund të preket nga kjo çështje, që ka interes me informacione. Kuptohet duke falendëruar mediat, shoqërinë civile, organizatat qeveritare tjera, të cilat i konsiderojmë si partner në krejt këtë ndërmarrje. Një thirrje veçantë është edhe për gjithë këta që i përmenda që të jenë sa më aktiv, siç kanë qenë deri më tani, duke na përkrahur në këtë aktivitet i cili është interesi të përbashkët. Për të gjitha zhvillimet tjera, ne do t'ju njoftojmë me kohë kur të jemi në pozicion që të kemi njoftime tjera konkrete rreth metodave, forma, mënyra. Edhe një çështje sa i përket kategorizimit të legalizimit të armëve, përmend disa herë ta sqarojmë. Është ligji për armë që e bën dallimin në mes të kategorive të armëve. Dhe po ai ligj është baza cilat armë mund të legalizohen dhe cilat armë nuk mund të legalizohen. Do të thonë qytetarët duhet të kanë qartë, kategoria A është kategoria ndaluar, janë mjetet luftarake, armët luftarake. E përmendet AK-47 e plot tjera, kurse kategoria B, revoljet, pistoletat, pushte gjuetis, pushte veçanta që mund të përdoren për gjueti, që hynë në kategorinë C, B, C dhe D, janë armë të cilat komplet mund të legalizohen dhe qytetarët mund t'i mbajnë si që i mbajnë deri më tani, por në kushte shumë më të mira, duke mos i mbështetur e mbajtur në kushte jo të mira në përpëdrume të avonës e vende tjera. Faleminderit, zoti Avni, për fund. Unë, për fond të këtij misioni, ju bëj thirrje në fillim institucioneve të Kosovës, institucionet të sigurisë që të bëjnë më tepër, edhe pse kanë punuar në vazhdimsi, në kontinuitet, që të bëjnë më tepër që qytetarit të jetë i informuar me kohë për mënyrën se si të bëhet legalizimi i armëve dhe të njëjtën kohë edhe qytetarëve ju bëj thirrje që të drejtohen institucioneve dhe të hiqen nga veset siç e potencuat dhe të jenë të informuar ashtu siç duhet, sepse nuk është edhe aq e vështirë që të vijë deri te marrja e një leje apo dorëzimi i armës. Zoti Bishi. Vetëm shkurtimisht ju falenderoj shumë, se këto vetë këtë emision e llogaritis si emision vetëdijsues edhe kontributin e juaj edhe KTV-s që nëpërmes bashkëbisedimit me gjithë një që edhe në formë institucionale, po edhe kështu nga shoqëria civile, kështu e shohim në formë gjithë bashkë me këtë, edhe kjo është drejtimi i qytetarëve që me këtë formë, pas që kemi një ligj shumë liberal, ligj të azhuruar, po të përditshum me direktivat europiane, kjo mundësia për legalizim dhe dorëzimin vullnetar të armëve është një shans për qytetarët që mos denoncohen, por realisht hypet mundësia që ato t'i bëjnë forma legale. Mendoj që këto duhet ta shfrytëzojnë qytetarët në mënyrën më të mirë, se mund të marrë një rast tjetër ku ta diu një kontroll i papritur dhe diçka dhe për këto denoncohen pasi të kalon kjo fazë. Mendoj që e bëj edhe një ftesë, edhe i falenderoj shumë për këtë kontribut juaj, po edhe një ftesë qytetarëve ta shfrytëzojnë këtë edhe tipën të kalon prej për një posedimi ilegal, posedimi legal, por edhe mundësi tjera çfarë edhe jap ky ligj. Faleminderit shumë, unë ju falenderoj edhe një herë që gjetët kohë të bisedon për një temë mjaft të ndihshme, e cila faktikisht nuk është elaboruar shpesh, jo po shumë rrallë në media. Shikues të nderuar,
Kashti se ishte sa përket debatit për armet ilegale në Kosovë. Armet nuk ju duhen. Është shteti, është siguria. Pra mund të aplikoni tek njësia punët brendshme, por armet ilegale duhet të largohen nga duart e qytetarëve. Ju falenderoj për vëmendje dhe natën e mirë.